Është çelur në Korç edicioni i 7 i Mik Festival. Koncerti i parë ka qenë ai i pianistit dhe muzikologut Red Radoja, i cili me lojën e tij në piano ka tërhequr vëmendjen e ardhshëve të shumt në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi në Korç. Po nuk mund të çelej më bukur se sa me Red Radon, një personalitet, do thoja i artit, jo vetëm pianist, po një artist edhe një, do thoja, i përmasave, të cilat janë vështirë sot t'i gjesh, Redi shkon për te interpretimit. A interpreton, a i shpjegon, a i futet në detaj, futet në histori. Jam ndjerë jashtëzakonisht mirë, më thamë këtë thua që ndjet njeriu sigur ka krah për një moment. Edhe publiku ishte shumë i zgjedhur dhe tepër i ngrohtë dhe dashamirës. Koncerti i dytë i Mik Festival ka qenë ai i trios nga Maqedonia e Veriut, me sopranon Dëshira Ahmeti, solistja e vetme shqiptare në Teatrin e Operas dhe Baletit të Maqedonisë së Veriut. Rikthehem me këtë koncert me trion që sonte në Andoqët, është hera e dytë që marr pjesë në Mik Festival. Publiku korçar nuk kanë fjalë sepse janë të mrekullueshëm, është një qytet me traditë, janë shumë dhe kritik. Për kryetarin e bashkisë, ky festival i ka sjellë qytetit traditën e një festivali unik në rajon. Është një ngjarje dhe një event që ka një karakter të spektakut ndërkombëtar, jo vetëm të pjesëve që luan, por edhe të artistëve që marrin pjesë, ka artistë ndërkombëtar, ka artistë shqiptar që jetojnë edhe zhvillojnë aktivitetin e tyre artistik në botë, krahas patjetër edhe artistëve shqiptarë. Është një ngjarje e veçantë, e gëzuar, e bukur. Mik Festival do të ngjit në skenë në natën e dytë operetën Agimi e më pas do të udhëtoj drejt Drenovës me Inva Mula and Friends për të mbyllur me koncertin e fundit në Voskopoj.